Shikoni ju, çfarë i bën shtyp i gjuhës shqipe, media në përgjithësi? E keni... Po, pa tjetër. Edhe më vjen keq. Po, çfarë të bëj? Tu ke folur, profesor. Ju duhet ta mbroni, është një punë e jashtëzakonshme që keni bërë në vite. Kjo lidhet pasaj me detyrimet që duhen vënë ati që nuk flet drejt dhe që nuk flet mirë. Natyrisht unë nuk jam për një ligjë të gjuhës, sepse është e vështirë të vendosë ligjin, për arsyeën e thjeshtë se po vurë ligjë duhet të sankcionet që ka ligjë, po një udhëzim, një metodik për standardin, apo një tekst, për këtu mund të keni drejt një gramatik praktike. Praktike. Po. Për gjithë shqiptarësit, për shembull, është e domosdoshme të bëhet. Dhe kjo i takon institucioneve arsimore edhe shkencore, do të thonë universiteteve, këtu e kanë fjalën universiteteve, akademisë shkenceve, të bëjë një gramatik praktike, të thjeshtë për emrin, për foljen, për këto të tjera. Sepse ka shumë ndërhyrje të dëmshme për standardin.